Mirë, e nisim ditën e sotme me me shi. Jo vetëm. Po duke u kthyer sërish tek data, sepse në datën 31 mars 1948 ka lindur Al Gore. Al Gore natyrisht një figurë shumë e njohur në politikën amerikane dhe jo vetëm, por edhe për angazhimet e tij pastaj për të takonte çështjeve të klimës, të ambientit të tjera. Kemi zgjedhur këtë shprehje. Çfarë thotë? Duhet jemi krenar që jetojmë në një epokë në të cilën ajo që bëjmë tani do të përcaktojë të ardhmen e njerëzimit nesër. Ah, sa e bukur. Do të thotë kjo mund të jetë një dëshirë që ai ka, sepse ai për këtë po lufton dhe vazhdon, edhe pse është një moshë 74 vjeç, por asnjëherë nuk është dëshuar. Bajë 74 vjeç, ikën. Po, në këtë. Iku Marsi, iku viti. Sepse lufton, lufton dhe ka luftuar fort, edhe dëshira e tij është pikërisht kjo, pra që të kemi një të ardhmen më të mirë. Është i përkushtuar shumë ndaj çështjes së ngrohjes globale, ndryshimeve klimatike dhe frenimit tyre natyrisht dhe ka një kohë gjatë që flet për këtë. Por Al Gore ka qenë Zevendës Presidenti i 45 të Shtetet Bashkuara të Amerikës, në kohën e qeverisjes së presidentit Bill Klinton. Pas diplomimit në Universitetin Harvardit, Al Gore kreu shërbimin ushtarak në Vietnam, ku punoi edhe si reporter dhe gazetar në përcjelljen e lajmeve nga lufta, për të cilën ai vetë ishte kundër. Në kusht të vitit 1991, Gore lajmëroi se do të tërhiqej nga zgjedhjet presidenciale për të kushtuar më shumë kohë familjes së tij. Dhe filmi dokumentar An Inconvenient Truth do të jepte Al Gore çmimin Oscar dhe më pas dhe marrjen e çmimit Nobel. Pra, pikërisht për këtë çështje që ai ka dedikuar le të them 100% të tij. Kjo është viti 2001, jo 1991, po 2001. Pra, ka marr çmimin Oscar më pas dhe çmimin Nobel, pra për këtë përkushtim të madh ndaj Oscar ka qenë për dokumentarin An Inconvenient Truth, do thotë një e vërtet e parehatshme, ku ai tregon se si po themi këto ndryshime kanë ndryshime klimatike kanë ndikuar jetën e planetit dhe çfarë rrezikojmë të bëjmë më vonë, por ajo që është interesante për Gore, se e kam jetuar këtë momentin. Atje ishte se ai fitoi votën popullore. Ndaj kandidatit George Bush, që ishte George W. Bush, ishte përballë tij, pra, edhe duke sigur ai mori më shumë vota në total, e megjithatë, për shkak se në Florida ishte edhe Jebi, vllai i George-it, ishte guvernator atje. E thon ca njerëz që u ndikua disi etj etj, por ai në një moment ai një sekond, nuk është aq e rëndësishme, ta fus vendin në sherr, është një anti-Trump në kuptimin e sjelljes, se Trump akoma po i lutet Putinit, mendohet, pikë zez. Lexuar dhe Putinit tani që të nxjerrë për Bidenin sepse ky ka hallin që unë s'kam fituar ndërkohë që ai po vret kalamaj atje, po bën luftë, po shkatron një vend të tërë. Ky merret me gjërat e veta persona, egoja e tij tullumbace, por Gore tha, e di çfarë? Unë po tërhiqem, do vazhdoj me këto çështjet e mia të rëndësishme. Kam se çfarë bëj, nuk është e domosdoshme që të bëhem president dhe kur ti ke marrë shumicën e votave për qenë, si thua, udhëheqësi i botës lirë, siç e quan ata, edhe bën këtë tregon që një njerëz i madh. Natyrisht, natyrisht. Edhe është vërtet gjithmonë ka pëlqyer, se mos na këto daljet e tij dhe në diçka që bën për të sigurt, më simpatik në fillim duke thënë portret kështu si ata, por që me kalimin e moshës sikur mund të vesh nga ashtu po. Edhe nga daj mjekër më vonë. Kostumi i politikanit. Mirë, donim ta sillim në vëmendje sot, duke qenë se Al Gore pra ka pikërisht ditëlindjen në datën 31 mars 1948. 74 vjeç sot. 74 vjeç.